O jemi në qytetin e Mitrovicës, familja Safet Shkrelit, po hinë në shtëpi të ri. E sot kemë dy musafir special, njëni është kryetari i komunës, i ndërrumi Bedri Hamza, edhe tjetëri është Destan Maçka, është ai cili ka dhënë donacionin e ti për këtë shtëpi, donatori vetëm. Unë qelësat kam derin mja dhënë kryetarit, e kryetari pastaj e kalon qelësat donatorit, e donatoria e familjes. O Gjalil, ty zotë është për lept, do stanë shumë falemderit, që për njërësës tone, prej punës tone, prej tona tua të familjes tone, për mes Hoq Halilit që realisht so herë që ti thojmë falemderit nuk është ekuivalent i asojnë që ka Hoq Halili ka bo për Mitrovicën, është për krasë zjerëza për shtë i malë. Fatkecia që ndronë që Mitrovica prej një shteti shumë zhvillum industrial është një prej shteteve Mitrovicë me gjendje matë trandumë sociale, me numërin matë matë familje në asistenjë sociale, po të ju falenderu Zotit, të ju falenderu sebepqarve që i ka qurë. Allah e t'i koshën falë, o Gjalilin, juve donatorve, kjo gjendje është t'u letësu, t'u përmisu gjithë dhe ditë. O Gjalili, deri me tash, në Mitrovicë, mbi 100 familjeve duke i përfshi edhe shtëpit në lagjën frashër që presim të shonë shumë shpetën. Me mund të Allah, do të të janë mbi 100 familje që ka zhjelë që ishtje në e banimit, që është një piqirtjeve ma transishme. Familjes Shkreli i uroj hyrën shpi të re, jam shumë njës juve Zotin dhe stan, jam shumë njës Zotin Alel Kastrati, ty shumë të farim deret, edhe sigurisht se këtë ndim tonën ka më të shpërbli. Hiç pa shybe. Shumë falim deret që qelësat për mjadhru. Falim deret shumë. Për mushtë në aksi, sekretari Mitrovicës, gjdo herë kur marë pjesë që i zgjidhet një problem jetë tek një familje në qytetin e Mitrovicës. Shumë e një asjuve. Qësh për ndi është distansët? Shumë i valë. Shumë i valë. A ke pa video në parë kësaj familje? Po, e kumë pa. Shumë i valë. Për dalim nga jo video parë sot në shpitrej? Po, valë. Shumë bukër. Përqen. Në lusëm zotën me shpërblim me të në të mirë. E pja qelësin. E, në rishë është me folë. E falenderoj Hoxhën Halil, mas pare, edhe donatorin të gjithës, i shpërblejë zoti, me lukë dukatit, Allah i adhosht, edhe në këtë bot, edhe në atë bot, zoti i dhosht të natë mirat për dire për gjome. I shpërblejë të Allah e mire ma mirë që shësh, jara pilole min me lukë dukatit hoxhën. Donatori, edhe të Halil, edhe këkretari. Shumë falenderit. Falënderit. Ju falënderoj zotë, ty të ruaj zotë familjen me lutje kota çfarë gjithmonë e jetë ti, Halili, hoca Halili. Falënderoj. Falënderoj shumë. Me rrecelsin bën bismillah çeli dhe. Bismillah. Bismillah. Okej, okay, para se me himena në pamjet e shtëpis do ju jepim, këtu jenë pamjet e shtëpis sërej, e nas po himena heq të gëzofshin shpijen, donatorin zoti e shpërblef, zoti dhe shpërblef, të tonve, fala familjes, zoti dhe shpërblef, të gëzofshin shpijen. Prina, motër, prina. Jem në Mitrovic të tunelli, Safet Shkreli, 6-tëntar. Që shë ke jemrën motër? Unë e kam emrin Floria Shkreli. Okej, okay, apo na folë pak për jetën tonë? Shna, nuk kemi mujtë kur këtë me bakur zë, që shtoj në me të gjithë. Nuk kemi pas mundësi me bo heqë kur që heqë. Se në konë rast social, edhe nuk kemi mujtë me meru kur që sa ka asë në tavolinë me marë. As në blesen, as me o gjallë ko që heq. Sa antarjeni? Jemi 4 fëmijë, dytë jem e 2 vajza, one dhe burë. Gjasht? Gjasht. Gjallin që ato të fukë në që shkoja njëna, a i ka linë, pe lindje nuk shë. Me lindje që dhe me thonë nuk shë. Burë nuk ka të gjukur, në asaj s'ka një, pe i fillimi.
Unë e kam pas miksin e kryme medicinën, kryme, mirë për kushtet e në kanë shtë shfishen. Nuk kemi mujtë në kushtë me ba. Mini kam, vojza ka të kryme shkollën, gjemonish anglisht gjësor, Albana Shkrili, përshka këtë libra, së kemi mujtë më shtinë fakultet, së kemi pas kushte. 100 pikë ka vojza e marë, që e ka pësu mirë. Kjo studente, kjo me eksitel. Që sa kujë të nishtë? Gjithë që të nga konë, që 38 vjetë që të jenë që të që. Qështë për e të nishtë? Qështë a kushte matrona në kokër kënë heqë. Bili, bili, o duf tje për që ato borna që nuk ko mujtë. Me ndëgjuhë kom pas tensionin në altë. Në 12 ura e me shku në mërgjinë në komë, si këna pas parët. Për me thirë, asë një taksë, asë kërë që kërë jëmë hinë emergjensë, mi ka më atë tensionin edhe këtë nga të ngë është ha absolisht aveç me kërësit është. E emocionë për e kështu a, si së këmë pasë. Edhe veç, ma, unë ka thonë shtrije që të mërë i kukër dhe mu e në gju, nuk më shamin o letë. Dhe që kështë, atë është di. Angushtohër se nënë me pa kushtë, në që të kushtë? Më shtona se lakmojnë fëmija, se dani ka në shohin. Lakmojnë tesha, lakmojnë he, lakmojnë shpije, lakmojnë gjitha. O më dhime fëmija, ma përlujnë zemre, ma përlujnë. Edhe me dek, edhe ku me di qa, veqë ta fëmimi po, në supë që jenë hitë të ri. Ku që ma shumë, veqë në supë të shatëmin, me di shka të rija. Nuk di shumë vëdhejme, se s'kena mujtë kur që më ju bo. A të kuptojnë fëmija që s'ke mujtë ma shumë e bo? Unë kuptojnë fëmija, po janë të ju shkolluës, po kanë që me bo fëmija. Unë e shrolla nuk desë, pa i po fëmijë. Një sëpë të rejë. Vetëm një dhëmë, më shmija bo shtë në fëmijëve, zëtët, zëtët, e shlirëvë, dhejrë të Allahi, atje. Dhe të Allah, vetëm një dhumë, e një banjë. A keni bo kërkes në e herë për ndimë të nekush? Këna bo, po në asa herë që këna bo kërkesën, nuk orë kërkush, asme në këqyrë. Asme në bo kërgjë, asë sërë dhe ishë kërkush, absolisht kërë sërë. Ka thomë na juve, së mundu me ju një mu kërgjë. Bo një veqa do në skemë, së mundu, që një mu në së banë, së punë së mundu me ju. Në këna arë me ju në shpi. E zotë të zotë ti, e shmiru të allohi, e përënia zotë, e rritë të zotë.